Barnavekët Harem Pants, kështu pak zua ekspozita që qeli Muzeu Historik i Qytetit të Shkodrës, ajo soli për publiku në ekspozimin e një aksesori veshjesh me prejarë dhe lindore. Barnavekët u përhapim në teritorës shqiptare për gjithë asundimit Osman, shtërirë tyre në ko, vazhdon dhejnë në mes të shekullit të njëzet, dërsa për më të moshuarët dhejnë në vitet 70. Në hapsirë shtërirë tyre është vetëm dërë qytete, ose bërthama qytetare për zonat për shkodrës. Këto veshje flitet për një histori 2000 vjeqare dhe personifikojnë rëndësin e femrës orientale, por edhe të femrës përëndimore. Vi nga linja, pra vi nga orienti, importohen në vendet e Europës dhe koincidon që tjetë pra një element i rëndësishtëm kostomografie që ka të bëjë dhe me drejtat e grave. Vjen në Euro paka shumë në vitesh 1700 pra hynë nga gratë ambasadorve dhe përdore në vendet e Europianës që është Parisi, Londra e tjerë në Shqipëri hinë paka shumë pra si element i veshjeve në fillim të viteve 900, do të përhapen edhe në verju në Shqipëris, edhe nga gratë katolike dhe nga gratë muslimane. Pra, do t'je një ur kalimi midis të qenurit femrat lira dhe do të sjelin ato që janë sot pantalonat moderne që përdorin nga femrat. Datojnë të përdojnë rëndër shekuj dhe ruajtë e atyre betet një svit për muzeun ruajtja dhe konservimi këtyre objekteve është mjafti fështirë, është presojmë që një të ardhë me ambienti që ruan elementit etnografike të jetë më adapt këtyre pantalonave, këtyre barnavegve dhe qdo elementi tjetër etnografik. Kjo ekspozim gjallë interes kërësisht e këtë rinjtë, studegët e degës e dizajnë që veshjit e tila ju shërbenë edhe si objekte studimore.